Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni të hënave me plot interesim. Të ftuar për ditën e sotme kam një vajzë shumë simpatike, ajo ndryshe quhet Werda Mani, për të kuptuar pasionin e saj për muzikën dhe gjithë çmimet e saj e ndjekim storjen e përgatitur. Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni të hënave me plot interesim. Të ftuar për ditën e sotme kam një vajzë shumë simpatike, ajo është Werda Mani, por për të kuptuar më shumë rreth saj, e lëm të na prezantohet siç di ajo. Unë jam Werda Mani, kam 10 vjeç, mira me muzikën në instrumentin piano. Werda, kur ka qenë mosha që ti fillove të merresh me piano? Do me thënë, kur ka filluar mosha që ti fillove të merresh me muzikën? 7 vjeç. Mami më ka regjistruar, më ka tërguar në shkollë të muzikës. Njëherë kam filluar me piano, pastaj me muzikë, kështu me këngë. Do me thënë, përveç që ti merresh me piano, ti merresh edhe me këndem, apo jo? Këndem. A të pëlqen këndimi? Po, shumë më pëlqen, gjithashtu dhe arti, shumë gjëra tjera. Werda, cila ka qenë kënga e parë që ke kënduar dhe si e mban mend? Kënga parë e imja ishte kur kam qenë 7 vjeç, e quhet Në sytë e fëmijëve. Aty e kam marrë vendin e dytë për herë të parë, në umbajtur në Fëmijët e Gëzuar, në Ferizaj. Ti ke marrur pjesë në për shumë vende, në për shumë koncerte, në për shumë festivale. Si ndihesh ti duke marrur pjesë në çdo festival, mund themi, të fëmijëve, edhe duke rrëmbyer çmime? Çfarë ndjenje e mirë është? Jam e gëzuar shumë që e kam këtë profesion, edhe punoj shumë, nuk është shumë lehtë kjo punë. Do të me marë më shumë, do të me punu. Edhe e kam kuptuar edhe nga biseda jonë që ti ke punuar shumë për gjithë këto çmime dhe gjithë shka që ke deri më tani është me shumë punë, me shumë, mund të themi, koncentrim e tjerë. Ku vjen Erda shkollën dhe në cilën klasë është ajo? Vjoj shkollën tek Fiqonka me mësusën e çmije Hoxha. Jam në klasën e 5. Në klasën e 5. Edhe si janë shokët dhe shoqët me ty, duke pasur një talente si ti brenda klasës, me këndim, me piano? Të sjellë shumë, më përkrahin dhe gjëra tjera. Dhe më thënë, është ndjenje mirë kur të gjithë të përkrahin dhe duart trokasin për ty? Po, është një ndjenje shumë e mirë, emocionale e tjera. Werda, sa është përkrahëse mami ytë, prindrit e tu, familja jote, në gjithë rrugëtimin tënd, sa janë ata pas teje duke duart rrokitur gjithmonë për ty? Të gjithë familja ime është e më përkrahin shumë gjatë rrugëtimit tim, po e mami më shumë, se kur kam emocione më qetëson. Të më thënë, mami është aty për ty edhe e di gjithë sakrificën që bën ajo për ty edhe gjithë këngët edhe gjithë veprat e tua. Werda, sa emocione ke ti kur del në skenë edhe në cilat skena je ndjerë më rehat, mund të themi? Tek Fëmijët e Gëzuar jam ndjerë më rehat se është nga qyteti jonë ku jetojmë, por nuk kam shumë emocione kur dal me një skenë tjetër. Do njëherë po, por jo atë shumë. Do me thënë, i ke emocionet të menaxhueshme edhe janë brenda zonës së komfortit. Werda, cila ka qenë kënga më e vështirë që ke kënduar? Sepse të merresh me muzikë, ke këngë, do me thënë, pak më të lehta për të interpretuar, ke nga ato më të vështira për të interpretuar. A ke ndonjë që e dallon që ka qenë me nota më të larta e tjerë? Kënga e parë ishte pak e rëndë, se për hire të parë, por edhe kënga e tretë se ishte me duet, hira e parë që e kam provuar ato, po është në rregull. Do të thënë, ti ja ke dalë edhe ke triumfuar në skenë. Po. Werda, unë e di që ti ke duet edhe me motrën tënde, edhe sa ka qenë e gëzueshme të ndash skenën me motrën tënde? Jam kënë edhe ajo, edhe unë shumë e gëzueshme, ajo e ka bo me mua një këngë për hirë të parë, edhe i ka pa ka pos emocione, po u gëzu shumë që ka dollë njëherë në skenë. Pa tjetër edhe ajo ka pas
ka pasur pranë në një motër që tashmë është mësuar me skenën edhe besoj që ti e ke ndihmuar akoma dhe më shumë tim poshtë emocionet. Po, e kam ndihmuar shumë edhe ka rrit edhe ajo është me mua në piano, kemi përsërishën e njajtë. Edhe e kum një mu miri rapianos edhe në këndime, a kur s'ka dit me shqiptu një fjall, i kum di mu e gjera tjera. Werda, sa bukur është t'i biesh pianos? Sepse piano e dim që nuk është një instrumenta që letë, ka ato nota që duhet ditur, do me thëmë veprat, sa është e vështirë të luash me piano? Por hirë të për më ka duk pak e ranë, po jam su me në tatanelit, kum vazhdu, kum punu shumë, për mi mësu veprat, tani jam su ma më ka duk këtë thjeshtë, tani shkën të bo ma e ranë, ma e ranë, alo, ma shumë se janë vepra ma të mdoja dhe dukën të rana. Nuk dukën, po janë të rana. Werda, sa lexon ti në shtëpi? Edhe nga bashkëbisedimi ynë më parë, e kuptova që ti në shtëpinë tënde ke një bibliotek të mbushur, një mini bibliotek të mbushur me librat. Sa lexon ti edhe sa e viziton atë mini bibliotekën me gjithë librat që gjenden aty? Lexoj, nuk është vetëm që mësuesa më jap libra të lexoj, po edhe kështu vetë, kur kam dëshirë të lexoj, të i di fjalët, të i shqiptoj, të shkruaj histori e tjera gjëra. Atëherë, Werda, unë kam dëgjuar që ty të pëlqen arti në përgjithësi. Sa bukur është të mirësh me art dhe cilat arte i dëshiron ti? Më pëlqen shumë arti. Kam dëshirë të jenë në vizatimet e mia me shumë ngjyra, jo vetëm me një ngjyrë të zezë, për shembull. E shpresoj që të jenë një aktore kur të rritem, dhe një artiste. Shpresoj më shumë se të jenë një aktore më e mirë e njohur në Kosovë. Edhe besoj shumë që ne do të shohim një aktore të njohur, me gjithë aktivitetin tënde dhe me gjithë atë talentin tënde të brenda shprehur për aktrimin. Werda, ne kemi shumë për të treguar nga puna jote dhe nga çmimet që ti ke marrur, por ja fillojmë një nga një. Atëherë, këtu kemi një çmim, mund duket një çmim mjaft i vlefshëm për ty, a mund të na shpjegosh më shumë, Werda? Kjo çmim është kur e kam kënduar këngën e parë në sytë e fëmijëve, e kam marrë vendin e dytë tek fëmijët e gëzuara. Atëherë, për gëzime për ty, sepse mund të themi që është një çmim mjaft i vlefshëm për karrierën tënde në përgjithësi. Kjo është me këngën e njëjtë, paraqitja më e mirë e kam marrur tek Lyra. Edhe çfarë ndjenje ka qenë, domethënë të marrësh çmimin tek Lyra Fest për interpretimin më të mirë? Për mua ka qenë pak e emocionale që e ka marrë këtë çmim. Kam menduar që është me vende, por janë kënd, po kam menduar që do ta marr vendin e parë me këngën e parë. Po besoj që edhe çmimi paraqitja më e mirë është një çmim mjaft i bukur, sepse meriton edhe duart trokitje patjetër. Atëherë marrim çmimin tjetër. Atëherë këtu kemi një çmim tjetër, që besoj që është mjaft i vlefshëm për Werdën, por për më shumë do na e tregoj vet ajo. Kjo është çmimi kur e kam kënduar këngën e dytë, quhet e kam motrën ekskluzive. E kam marrë çmimin e parë, isha shumë e gëzuar që e mora për hirë të parë këtë çmim. Edhe besoj që e ke pasur plotësisht të merituar çmimin e parë. Atëherë e marrim çmimin tjetër. Këtu kemi një çmim tjetër, edhe që Werda nuk do na hezitoj të na tregoj se për çfarë bëhet fjalë. Kjo është paraqitja më e mirë skenike kur e mora me këngën e dytë prapë tek Lyra në Gjilan. Atëherë këtu kemi një çmim tjetër. Kjo është çmimi i dytë që e ka marrë me motrën time me duet, quhet Nina Zamani, edhe ajo gëzua që e morë një çmim bashkë me mua. Edhe besoj që të dyat jeni ndjerë mjaft të gëzuar, e marrim çmimin e radhës. Atëherë, Werda, ti ke marrur edhe një çmim tjetër, po ashtu mjaft i rëndësishëm, a mund të na tregosh në cilin festival dhe cili ka qenë çmimi? Okay. Kjo është në festivalin Kukrat e Rushit. Ka marrur dueti më i mirë me motrën time. Ajo gëzua shumë për rap që e mori këtë çmim.
Edhe besoj që edhe ti e gëzuar shumë. Po, jam gëzuar shumë që mora këtë çmem të mjaft të rëndësishëm e gjëra tjera. Atëher, të dashur miq, të gjitha paraqitjet ose më saktë çmimet e mëparshme ishin sa i përket performancës së Werdës me këngë, gjithashtu edhe me duetin me motrën e saj, ndërsa tani kemi një çmim mjaft të rëndësishëm në performancën e saj me piano. Për çfarë bëhet fjalë në këtë çmim, Werda? Kjo është vendi i dytë që ka marrur tek pianisti i ri, ku mbajt në Prizren në Kosovë. Atër është për të duar trokitur, nga që edhim që festivali pianisti i ri ka shumë konkurent, edhe ti ja ke dalë të rëmbesh çmimin e dytë, kështu që shumë përgëzime për ty. Faleminderit. Kjo është çmimi ku e mora prap tek pianisti i ri, ka marrë vendin e tretë. Shumë përgëzime për ty, kemi edhe një çmim tjetër. Është pjesëmarrja jote në festivalin Chopin Piano Fest në Prishtinë, edhe sa ka qenë e bukur performanca jote. Jam gëzuar shumë që e kam marrur këtë çmim me një festival të tillë. Werda, ishte plotësisht kënaqësi dhe nder për mua të kisha pjesë e emisionit tim, jo vetëm ty, por edhe gjithë trofet dhe çmimet e tua. Besoj që do të shohim lart e më lart, sidomos në botën e muzikës, mandej edhe me një aktore të suksesshme, pse jo? Besoj që ti do t'i kapësh ëndrat, por për mua ishte kënaqësi të kisha pjesë e emisionit tim. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që më ftuat. Ishte kënaqësia jonë. Tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Ju qëndroni me ne sepse gjërat të mira po vinë. Bashmiru pafshim nga unë, Rudina.